Rrëthimi i hekurt i shkollës sonë nga njësitë speciale, rrahje dhe arrestime të nxënësve. E hënë me 19 shkurt 1990. Sot është dita më traumatike për nxënësit dhe mësimdhënësit shqiptarë. Sot përjetuam qizmën e shkeljes së dinjitetit njerëzor. Ne përjetuam nga njësitë speciale ndërhyrjen më të rëndë ndaj nxënësve tanë. Sot ishim të pafuqishëm t'i mbronim ata, e dhimbshme. Ngjarja rrodhi kështu. Edhe pse nuk isha mësim para dite, duke e ditur se nxënësit nuk do të heshnin, por do të manifestojnë pak knaqësinë e tyre, shkova në shkollë. Pata të drejtë, sa ata nuk pranuan fare të hynë brenda në shkollë. Për më tepër, ma bën me dije se ka vendosur të shkoj në topanicë të varë Islam Morinës. Me gjithatë, drama e vërtet u zhvillua pas dite, kur erdhen dhe nxënësit të ndrimit të dytë. Të gjithë umblodhen në mes të oborit, ku nxënësja Zyrie Krasniqi i ftoi nxënësit me fjalët, dy gishta lartë dhe shkojmë në topanicë. Milicia speciale, vetëm se në katër anët në kishte rrethuar. Sa u nisë nxënësit, milicet kërcyen rrethojnë e betonit dhe u futën në oborë. I bën gati automatikët për shkrepje. Nuk e di si arrita të dalë para të gjithë nxënësve, dhe pse në momentin e nisjes isha shumë pas tyre. Ishte qasti më tronditës i jetës. Ndjenja se do të shonë dhe një nxënës të rënd nga automatikët të tyre dhe ndoshta kjo më bërit mos kem fare kontrol. I dola milicëve për para. Prej kolegëve më kujtohet vetëm Adil Krasniqi i cili më tha: Sabri, folin nxënësve, le të kthehen. E di që i kam folur dhe më dëgjua. U ndalën dhe u zbrapsën. Megjithatë, njësia speciale nuk ndalej. I rreshtoi nxënësit me radhë, ku burrnisht qëndruan me ta Sadik Thaçi e Nazif Matoshi. Milicët nxënësit më të zhvilluar fizikisht i merrnin dhe i dërgonin në stacionin e milicisë. Përjetuam një situatë shumë të trishtë, ku nxënësi Naim Canaj u godit fort nga milici dhe britma ati u dëgjua shumë largë. Drama nuk përfundonte. As njëri nuk lejohi të lëviste nga shkolla. Gradualisht, nxënësit i nxirrnin nga shkolla, disa i hipnin në autobus, e rreth 100 i trajtuan në stacionin e milicisë. I morëm dhe dy kolegë, Gjevat Ramadani dhe Adil Krasniqin. Dëgjuat fragmentin rrëthimi i hekurt i shkollës sonë nga njësitë speciale, rrahje dhe arrestime të nxënësve në datë 12 shkurt 1990. Të nderuar të pranishëm, të gjithë ju dëshamirë të fjalës së shkruar. Mirë se keni ardhur në promovimin e librit të drama mbijetesës shqiptare, ditare 1988-1990, të autorit Sabri Morina, libër kushtuar kësaj drame të dhimbshme të okupimit të Kosovës. Përshëndetje veçantë shkon për kryetarin e komunës, zoti Kadri Rahimaj, drejtorin e arsimit, zoti Afrim Dervishi, ish-kryetarin e komunës, zoti Shaib Surdulli, ish-kryetarin e komunës, zoti Begzat Sinani, profesorët e gjimnazit, ish-deputetin dhe ish-zëvendës-ministrin, zoti Emin Krasniqi. Përshëndesim kryetarin e lidhjes së shkrimtarëve shqiptarë në Gjermani, zoti Dibran Demaku. Përshëndesim mediat lokale, konkretisht zoti Lavdim Krajiqi nga Telekomuna dhe zoti Gani Dermakur, si dhe gjithë juve që jeni të pranishëm sot këtu. Para se të filloj me kumtesat, dua t'ju informoj se për urimi i këti libri të rëndësishëm për trevën tonë dhe jo vetëm, po bëhet në organizimin e klubit letrar Nositi. Dhe pa humbur ko, filloj me kumtesat e përgatitura për librin e autorit Sabri Morina. Atëherë kemi një ndryshim në skenar, ftojmë drejtorin e arsimit të zotë Afrim Dervishi që ta merë fjallën dhe t'ju përshëndes pranishëm. Drejtor, fjalla për ju.
I ndëruar profesor Sabri Marina, të ndëruar drejtor të shkollave, të ndëruar profesor, koleg, miq të mi. Është kënaqësi të jem sot këtu para jush edhe fakti që edhe po promovojmë një vepër e cila në vetvete vërtet pasionon një dramë të veçantë të jetës tonë shkollore, e që profi Sabri na sjolli sot të shkruar në një vepër që është kaq voluminoze për 2 vite jetë. Sinqerisht nuk kam shumë me lezu librin se është era parë që po marrin dorë, mirë po nga shkrimet që i ka bë profa në rrjetet sociale në Facebook, jo mundu mi përsjell rregullisht. Disa herë nuk bëu edhe like, se vërtet më ka pasqyru edhe mua, sepse edhe unë kam jetuar këtë kohë. Në këtë kohë kam qenë nxënës. Edhe ato që fali lexoj drejtoresha bilgjizore, unë kam qenë prezent aty. Pra i përkas asaj gjenerate të cila ka përjetu si nxënës, kjo që farë në këtë vepër është të shkruar. Ka qenë një plot vullneti kryetarit Rahimaj, që ta ndihmoj profën në botimin e kësaj vepre, pra ndaj në emër të kryetarit, e uroj profesorin për punën e bërë, për ditarin e përshkruar dhe për shnetin që e ka. Urojmë prof që të sjellni për komunën tonë, për njerëz tonë, për gjenerata e reja që do të vinë, edhe bëtimet e tjera, për vitet e tjera, të një drama të vërtet të jetës, për të cilën gjenerata që do të vinë, ka nevoj vërtet të lexojnë, në mënyrë që ta përjetojnë. Kështu do të kemi edhe njohje të vërtet, të mirëfill, të sinqert, të asana që fa kemë përjetuar. Unë atër si nëzëns e gjitha të sfida që i kanë pasë drejtorët e mësimëdhënësit në atë kohë. Duke i falëndëruar shumë për profesor që ke qenë, pas ta edhe drejtorë në atë kohë, në këto kohë sfidash, unë të uroj për punën dhe të dëshiroj shnet e suksese. Falëndëri shumë. Faleminderit i nderuar i drejtor. Atëherë sa po më njoftuan se zoti Idrejz Morina nuk është këtu për arsye subjektive, dhe në vend të tij ftoi profesorin Sulejman Morina që ta marr fjalën. Profesor, fjala për ju. Përshëndetje për të gjithë. Në vend të hyrjes, një vend i vogël, por ku po zhvilloheshin ngjarje dramatike, si dhe të sikletshme dhe gati tragjike. Por, në përmjet përcjelljes e këtyre ngjarjeve lokale, autori arrin të ushtroj kompetencën profesionale të një reporteri dhe shumë shpesh edhe të një analisti, dhe jo vetëm të një kronisti të saktë e të prerë, duke i ofruar lexuesve jo vetëm ngjarje rastësore personale, të një familje të ngushtë dhe të një mahalle, apo të një fshati apo qyteti periferik, por ja del të jap imazhin më të saktë për fatin e një kombi. Ditari pra, kthehet në një kronikë kombëtare, ku evidenton të gjitha ngjarjet kryesore politike në vend, revizjet, protestat, organizimet për siguri e mbrojtje, pajtimet e gjaqeve, diplomacie e Kosovës e për Kosovën, e deri të deklarimet e ruajtura me saktësi, dhe raportet e shkurtra për takimet kryesore të liderve tanë, përkatësisht presidentit Rugova, vizitave që i bënte në botën demokratike. Po ashtu janë regjistruar me pedantëri përveç qëndrimeve dhe ngjarjet kyçe historike të organizimit të shtetit paralel, si organizimi referendumi për pavarësi dhe deri tek organizimi zgjedhjeve nacionale, presidenciale e parlamentare të vitit 1992, rezultati dhe jehona e tyre. Po ashtu në therë të kësaj kronike, është dhe dhuna sërbe, jugoslave dhe krimet dhe shqiptarve të vazhdushme, zhvillimet dramatike në shkollën e Kamenicës, e cila ishte dominuar deri atëheri, jo vetëm nga frima komuniste dhe një loj vlazrim bashkimi, por edhe një frim pro sërbe e ushqyër nga forca e pushtetit të dominuar nga sërbet dhe filosërbet.
po tronditej nga një brez i ri intelektualesh që nuk po hezitonin të merrnin përsipër ndryshimin përgjithmonë të një rrjedhje gati një shekullore, çlirimin e shqiptarëve nga frika serbe. Ballafaçimin pa frikë me ta dhe pushtetin e tyre, pavarësisht rrezikut që i kanosin me burgosje, rrahje apo dhe vrasje brutale. Aq sa mund të thuhet se ata tashmë kishin krijuar një qark, qarkun e intelektualëve shqiptar të Kamenicës, asnjëherë të shpallur zyrtarisht, por ata frymuan aq fuqishëm sa ata shënben jo vetëm frymën e vllazërisë bashkimit, por dhe obediencën e shqiptarëve ndaj serbëve në institucione politike publike, mbi të gjitha në gjimnazin 9 Maj të Kamenicës, duke vënë edhe emrin e heroit të pavarësisë së Shqipërisë së vitit 1912, Ismail Qemali. Disa prej tyre më vonë do të prezantohen edhe me libra të ndryshme, studimore letrare publicistike, si Shaban Morina, Shaban Berisha, Nexhat Rexha, Baki Krasniqi dhe Sulejman Morina. Po ashtu, duke qenë një ditari përditshëm, kronik në gjarësht të jetës personale dhe në vend mund të gjësi për rritet e vdekjeve dhe për dasmat, për solidaritetin që ekzistonte, për vlerësimin njërzore komtar, e tjerë. Një ditar që mund të hyjë shumë në punë edhe studiuesve të historisë dhe të politikës për të gjetur kohën e dur për kërkime të tyre studimore. Magjister Idriz Morina. Faleminderit shumë, nderuari profesor. Në vazhdim ftojmë recensentin e librit zoti Nexhat Rexha të paraqes kumtesën e tij. Profesor, fjala për ju. Faleminderit drejtoreshë shkollës në emrin e Natosh Krasniqi, është nderë që sot po takomi këtu dhe këto takime sikur na kthejnë mbrapa. Megjithatë, është mirë që jemi bashkë dhe jemi mirë shëndosh. Unë ju përshëndes të gjithëve, prej parit dhe të i fundit. Unë punimin tim e kam tituluar kështu: Kronika e mbijetesës apo Kronika e një kohe të egrë. Ditari një periudhe kohore bart në vete kronikën e jetës me të cilën njeriu bashkjeton me ditët e netet e atyre kohëve. Në këtë korelacion, ngjarjesh e përjetimesh, Sabri Morina ka shënuar këto peripecit të cilat janë pjesë të dalluar atyre viteve të represionit psikik e fizik në jetën e tij dhe të kolektivit ku ai punoi e veproi. Por edhe një imazh i qartë i shoqërisë shqiptare në represionin e përcjellshëm serb. Në faqet e librit Drama mbijetesës shtjellohen ngjarje reale të cilat i kemi kaluar në përvorbullën e atyre viteve. Në këtë kontekst kohor, ditari ruan inserte e ngjarje me pamje nga më të ndryshme, të cilat pasqyrojnë e ruajnë autenticitetin e realizuar në optikën e përjetimit sa më real, duke i dhënë përditshmërisë objektivitetin sa kompleks, po aq edhe determinues në atë që ka përjetuar autori atyre ngjarjeve dhe gjithë popullata e Kosovës. Unë po e shkurtoj pak këtu, e zhvillimet e reja demokratike në Evropë e Kosovë. Proceset politike që nga greva e minatorve dhe nga shembja e murit të Berlinës në vitin 1989, janë pamje dhe determinime të reja në skenën politike europiane. Këto ngjarje artikulojnë frymën demokratike përparimtare në kthim të origjinës si në Gjermani, Poloni e Gjetiu dhe shtimi të represionit në Kosovë e në kolektivin ku punoi autori i këtyre shënimeve. Ndërrimet kushtetuese me emisarët e politikës e asaj kohe në gjimnazin e Kamenicës nuk marrën miratimin e dhënshëm të amandamenteve që merrnin suprimimin autonomisë së Kosovës. Profesorët shqiptar e mbrojtën me dinitet mendimin e tyre dhe arritën thuaja unitet të plot, të gjithë ishin
të një fjale, se Kosovës po i merën të drejtat e saja autonome. Pastaj, grevat e minatorve u manifestuan edhe në gjimnazin në Ndëmaj, nga mësimdhënësi shqiptar dhe me solidarizimin e të gjithë nxënësve nga mbarimi i mësimit të ndrimit të dytë deri në orët e vona të natës. Pastaj, presionit dhe trysnit të organeve komunale po shtetit të asaj kohë mbi mësimdhënësit për shumë çështje që kërkoni zgjidhje e zgjidhjen e ngjarjeve në kolektivin e kësaj vatre të detyrisë. Politika serbe gjithë një veprën të dhënshëm me rolin e saj në institucionin arsimor, duke e quajtur Universiteti i Eredencës në Kamenicë. Kuptohet, gjithë ky mbledh ishte kundër kuadrave shqiptare, sepse suksesi i nxënësve dhe motivimi edukativ i mësimdhënësve me rritjen e nxënësve shqiptar e pengonte politikën aktuale të Kamenicës e Kosovës. Po kështu, më nën më shkurt, 1990, kur nxënësve shqiptar të dy ndrimeve organizuan vizitë homazh për të vrarën Islam Orina nga policia serbe, atë ditë shkolla u rrethua me armë dhe autoplinda. I vetmi rast në Kosovë që vijoi me dhunë fizike, psikike, me arrestimin e 10 nxënësve dhe rrahjen e tyre rrugës deri në stacion. Kjo ngjarje mban vulën e dëshmis se sa kishin arritur të prishnin punë një sistemi diktatorial e okupator, duke u kthyer për një moment në qendër të vëmendjes së pushtetit qendror. Të gjitha këto, si dhe shumë ngjarje të tjera që pasuan si helmimi i nxënësve shqiptar në ndrimin e pasdites, u përjetuan në ditarin e Sabri, u përjetësuan në ditarin e Sabri Morinës, pjesë e të cilit jam edhe unë dhe të gjithë ju që jeni këtu, si dëshmitar dhe pjesëmarrës aktiv në ato vite të rezistencës së Kosovës. Të gjitha ato janë pjesë përjetime e saksime reale që komunikojnë në shpalimin e programeve të politikës së dhënshme serbe. Qartësojnë se kjo ishte vërtet drama e jetesës në të cilën Sabri Morina jep artikulimin e shtrirjes së përhershme për të mos umbuluar nga pluhuri i harresës. Komunikimi me kolegët e punës dhe qytetarët për rrjetet të reja demokratike ishte një temë e përditshmërisë kudo, në rrugë, në shitore, në familje, kudo. Trajtim të veçantë e me theksimet e dalluara janë edhe ngjarjet e takimet me kolegë të gjimnazit, sepse në të gjithë flisnim me një mendim e piktaktim të përbashkët si ta mundim diktaturën e politikës serbe. Autori ka përpunuar e ruetur me kujdes këtë imazh si dëshmi e faktografisë e drama mbijetesës e ka të shënuar në mënyrë objektive ky realitet dhe kjo filozofi me të gjitha ato skena e përjetime të atyre ditve, që bartin mbi korrizën e tyre, njerëzit atyre kohë. Të gjitha ngjarjet në optikën e shikimit i kishin vënë në veprimet e profesorëve të gjimnazit të Kamenicës. Dhe çdo fjalë që dëgjohej e shkruhej në gazetën Rilindja përmes korrespondentit të saj në Kamenicë, zotit Daut Maliqi, departante në shtëpit e qytetarëve të kësaj treve, sepse aty publikohet ndërgjegja e mendimit të kësaj shtrese intelektuale. Në gjimnaz shpërndahi e lexohi edhe gazeta alternativa shqiptarëve që botohej në Ljubljanë, e cila përfaqësonte fjalën e lirë ndër shqiptarët e asaj kohe. Sabri Morina në drama mbijetesës paraqet edhe solidaritetin e qytetarëve me ngjarjet që rrjedhin njëra pas tjetrës. Vullneti i njerëzve dhe objektivat e proceseve të reja demokratike, sidomos domosdo, i kanë edhe protagonistët e asaj kohë. Këto objektiva ruanin bartin qëndresën dhe shtonin vullnetin të njerëzit e shtresave të gjëra popullore. Ngjarjet e tjera vinin me kërkesat e tjera, si me pajtimet e gjaqeve deri te formimi i partive politike në Kosovë e në komunën e Kamenicës. Të gjitha këto frymarrje shtektojnë bashkë me njerëzit e asaj kohë, si të këtilla ato i japin përjetimin e konsiderueshëm në ditarin kronik të Sabri Morinës. Protagonistët e këtij institucioni bartin veprimet e mesazhit edhe me profesorin e gjuhës frengje, tani me të ndjerë kolegën tonë të nderuar, zotën Azif Matoshi, njërë ndër protagonistët e delegatët në Kuvendin e Kosovës të deklaratës së dy korrikut dhe 7 shtatorit të vitit 1990, të miratimit të kushtetutës së Republikës Kosovës në Kuvendin historik të Kashanikut.
Libri kronik i një kohë të egër ruan e freskon memoria në një periudhë historike, duke pasqyruar ngjarje, skena nga më të këqijat që ka mundur të prodhojë diktatura e politika serbe në Kosovë. Deri në ditët më të rënda të luftës ushtrishtare të vitit 1999. Autori i librit, Sabri Morina, ka pasuruar fondin e kujtesës e të ardhmes për njeriun e kësaj treve e më gjër, për t'i dhënë jetë historisë së re të Kosovës. Brenda kopertinave të librit, ai pasuron edhe shumë ngjarje e skena që kanë ndodhur në këtë periudhë kohore, të cilat janë të shënuara me saksi në data si dhe me një galeri të protagonistëve të cilët janë autentik dhe bashkëveprues në këto procese të ditëve ndër më të rënda në historinë e kësaj periudhe kohore. Libri Drama Mbjetesës është një muze i veçantë i kësaj periudhe kohore, jo vetëm për qytetarët e kësaj treve, ajo në vete ka dëpërtime shtriri edhe më të thella në analet e historiografisë së re të Kosovës. Unë ju falenderoj dhe autori Sabri Morina i dëshirë shëndet dhe të vazhdoj edhe me pjesë tjera të ditarit që i ka të arkivuara në shënimet e tia. Ju falenderoj. Faleminderit shumë i nderuar i profesor. Atëherë ftojmë edhe zoti Gjevdet Kallabën ta paraqes kundërshtesën e tij gjithashtu. Zoti Kallaba, fjala për ju. Falenderoj profesorin Sabri Morina, i cili me punën e tij, pra me këtë vepër na të bëj gjithë këtu, prandaj ju përshëndes të gjithëve pa dallim. Mbajtja ditarit ka një rol të shumë thjeshtë dhe një rëndësi të jashtëzakonshme në jetën e individëve dhe në historinë kolektive të një vendi. Një shembull konkret që na vjen në mendje është ditari profesor Sabri Morinës gjatë viteve 1988-1990, një periudhë e vështirë dhe me një kujtesë më ngjyrash në historinë e popullatës së Anavarës dhe gjithë Kosovës. Kjo periudhë e veçantë e historisë sonë, qoftë në jetën e përditshme familjare të autorit, qoftë në fushën e arsimit ku punoi ai, por edhe në shkallë Kosove, u dokumentua nëpërmjet ditarit të Sabri Morinës, duke na ofruar një pamje të plot dhe të shëndosh për nga besueshmëria e atyre kohërave të vështira. Shfrytëzimi i këtij ditari ka një rëndësi të jashtëzakonshme për nevojat tona të sotme. A i na jep një tablo të qartë në realitetin asaj kohë dhe është një pasuri e rëndësishme për arkivin e Dardanës dhe jo vetëm, duke paraqitur e duke na lejuar të kuptojmë më mirë sfidat dhe vështirësit me të cilat u përballen njerëzit, apo thënëmi u përballen shqiptarët. Përmes këtij ditari, ne mund të kuptojmë thellësinë e krizës ekonomike, politike, sidomos politike dhe sociale të viteve 90, kemi mundësinë të ndihemi më afër jetës së atyre kohërave dhe të vlerësojmë veprimet dhe sfidat që i mposhtëm. Paraqitja e asaj kohe, siç e shfaqet në ditarin e tij profesor Sabri Morina, na ofron një pasqyrë realiste të realitetit të asaj kohe. Përmes shënimeve në këtë ditar, ne mund të shohim në mënyrë të qartë shqetësimet e njerëzve, frikën dhe ankthin e të qenit në një shoqëri të turbullt dhe të paqëndrueshme. Nëpërmjet ditarit mund të shohim se si njerëzit u përpoqën të mbjetonin dhe të përmbushnin synimet e tyre duke u bashkuar në kushtet e vështira të asaj kohe. Ditari profesor Morinës është një dëshmi e kohës që pasqyron dramën e mbjetesës shqiptare dhe që na sjell një ndriçim të fortë mbi ngjarjet, dilemat dhe sfidat me të cilat u përballen shqiptarët e Kosovës gjatë viteve 90. Kjo dëshmi është e rëndësishme për ne të gjithë, sepse na jep një perspektivë të mirëfillt dhe të saktë mbi historinë tonë. Ne jemi të detyruar të mësojmë nga kjo kohë dhe të vlerësojmë përpjekjet dhe sakrificat e njerëzve që kishin inspirim dhe guxim të përballen me vështirësitë që u paraqiten përpara tyre. Ditari i profesor Sabri Morinës është një kujtesë dhe një thirrje për të mos harruar,
për të kujtuar dhe për të reflektuar mbi rrugën që kemi bërë dhe mbi atë që mund të bëjmë për të ardhmen tonë. Unë sa për ilustrim mora dy shembuj, por njënin po e heq sepse rastisi që të jetë i njëjti që e lexoi zonja Belgizare, që flitej për datën 19 shkurt. Pra, po e marrë vetëm një shembull. E diel 29 prill 1990, manifestimi madhështor të fusha e pajtimit në Karaqev. Jam i bindur se dita më madhështore në historinë e kësaj ane ishte dita e sotme. Është vështirë të gjenden fjalë më të mira, më të përshtatshme për të pasqyruar këtë ditë të cilën edhe Zoti besoi se e ka bekuar. Masa ishte tepër e madhe, rruga ishte bllokuar që nga Hodonoci deri në Karaqev përkatësisht te fusha e Metës. Sipas gazetarëve, të pranishëm ishin edhe 250.000 veta. Erdhën nga të gjitha anët e Kosovës, të Kosovës lindore dhe nga Ilirida. Tubimin e udhëhoqi profesor Isa Morina. Masa u ngazlye me paraqitjen dhe fjalët e kryetarit të pajtimit të gjaqeve në nivel të Kosovës, Anton Qetës. Pastaj folën doktor Zekiria Cana, Dom Lushgjergji, Hysen Shabani, Jusuf Ferizi e tjerë. Në emër të këshillit të pajtimit të komunës sonë, masën e përshëndeti Hafez Idris Dërmaku. Vrëvritjet nuk pranin. Ishte nga zlujë se kush përthenin të gjitha ato vrëvritje duar trukitje në mënyrë që aq harmonike. Në anën tjetër, milicia në vëzhgonte nga një distancë prej rrëth 300-400 metrash. Në këtë të bimë, gjigantu shenua suksesi ma, sepse u pale 20 gjaqe shumë plagu nga tresa. Gjithashtu, u morë vendim që fusha e Metës tashë të tutje të quhet fusha e pajtimit. Pas përfundimit të tubimit për mësafirët, ushtrua drejk. Ne, një grup me syllën në gjatë Shabanin, Sepedin Malicin, Ahmet Ibrahimin, Eten Bajramin, Agim Kastratin, një tre të tjerë, me kërkes të femi për shkollit e bëmë edhe një debat shumë të mirë të suksesshëm. Pra, duke mos të gjatur me shembujt e tjerë, ky ditar gjithsesi mund të shërbejë si brumë për studiuesit e sotëm e të nesër. Kështu, nga perspektiva e sotme, shumë kush do të dëshiron të takishtë të mbajtë një ditar të tillë, sa për nevojat shoqërore, po aq edhe për arkivin personal, por historia nuk kthehet prapa. Ju falenderoj për durimin ndërkaq profesorit Sabri Morina, ju uroj shëndet dhe krim të arritë me të tjeshtë. Faleminderit shumë, Zoti Kallava. Në munges të pranis fizike të autorit të vështrimit kritik, Zoti Isa Dërmaku, i cili na ka dërguar punimin e ti analitik, por që aktualisht gjendet në Zvicër, kuntesën e ti dhe ta lexoj unë. Vështrim kritik për librin 1, Drame mbijetesës shqiptare, ditari 1988-1990. Pas leximit me vëmendje të përqendruar të ditari 1988-1990 dhe pas analizës kritike esenciale të gjithanshme, konsideroj se ditari është vërtet një burim historik dhe burim i së vërtetës për ngjarjet, rrjedhën e tyre, pasojave dhe synimet të cilat autori si pjesëmarrës i drejtë për drejtë është në to. Autori Sabri Morina, që i takon prezit të veprimeve konkrete kundër së keqës, me anë të shënimeve vën në shënjestër pasojat fatale dhe të ngjarjeve, por edhe vlerëson kur ngjarjet ishin të mira për kombin dhe audheun me të cilat krenohej e krenohet edhe sot e kësaj dite. Të gjitha këto, madje edhe shënimet se çfarë kohë ishte moti, me shi, me borë, nxehtë apo ftoft, tamam si meteorolog i vërtet, kur ndodhin ngjarjet përfshi edhe sportin të cilin e kishte me shumë pasion, autori i shënon me përpikëri. Në gjithë këto 327 faqe, në 1154 datat apo dita që kanë mbajtur ditarin, autori ka cituar edhe 253 revista të ndryshme, radiotelevizionet të ndryshme dhe gazeta nga më të ndryshmet, duke shkëputur nga ato fjalit më të rëndësishme që flisnin për gjenocidin që Serbia bënte kundër shqiptarëve në Kosovë dhe jo vetëm. Kronikat historike të ditarit kishin dhe kam për qëllim të pasqyrojnë të vërtetat e këtyre ngjarjeve tepër të rëndësishme
të një periudhe të caktuar kohore, dhe si zakonisht ato shkruhen për të ruajtur veshtjerash edhe kujtesën ton historike dhe për të treguar se liria nuk erdhi nga qielli, por ajo u fitua me shumë mund, me shumë sakrifica, me shumë vuajtje, me shumë genocide të mershme që Serbia okupatore i bërin ka një shekull ndaj kombit shqiptar. Nëse lexohet dhe analizohet si duhet, Nadel Seditari është një dokument politiko-historik i kohës së gjakut, sepse veç ngjarjeve gjithfarëshe, ceke dhe politikan dhe figura publike dhe jo publike, duke regjistruar vendime, takime dhe zhvillime të rëndësishme politike dhe të politikës me mjetë të tjera, pra luftës shlirimtare të UÇK-s dhe aleancës tonë në menë krye Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ju njoftoj se vështrimi kritik vazhdon, por unë për shkak të kohës e kam reduktu. Si do qoftë, faleminderit autorit të vështrimit kritik dhe për analizën e dërguar. Dhe tani, rendi edhe që pas leximit të kumtesave, disa fjalë të na thotë edhe autori i librit, ftoj autorin, profesor Sabri Morina, që ta marë fjallë. Për si që u thanë shumë fjallë, unë të dikem shumë pak fjallë. Pra vetëm se falenderim. Falenderoj të gjithë të pranishmit për pjesëmarrje në këtë ngjarje kaq të rëndësishme për mua. Institucionet komunale me krye kryetarin Raimaj, klubin letrar në Siti, recenzentin në Qatrexha, vështruesit kritik Gjordet Kallova dhe Isa Dërmaku, moderatorin e pakrahasueshme Bergizore Kryeziu, mediat të pranishme dhe ato që kanë ndihmuar tërkohën, si dhe të gjithë pështim në mbështesit dhe inkurajuesit e mi për botimin e këtij libri. Krejt në fund familjen time, gruan, djalin, Artanin, nusën e lindën, majlindën, nibrat, Drilonin, Jorin, motrat, vlezrit, kusherinjt, familjarët dhe gjithë juve të pranishme. I faleminderit shumë. Zoti i bekoft. Zoti i bekoft. Profesor Sabri Morina, besnikria ditarit është shumë e madhe, sepse nuk le vend për hamendësime asë një moment. Faleminderit që i keni nda me ne këto momente dhe ngjarje që tashmë nuk i dini vetëm ju, por i kuptojnë të gjithë ata që e kanë ditarin në dorë. Faleminderit shumë dhe për fjalimin dhe veprën që na keni dhuru sot. Mos të harojmë një falënderim të veçantë të bëjmë edhe për sponsorin e klubit letrar në Siti, dërmarjen vëllezërit Borovci, Kamer e Mustaf Borovci. Dhe pas përfundimit të kësaj dite, të bukur, të shumë kumtesave mbresëlënëse, juftojmë për nga një pije freskuse në koridorin e këti objekti. Të gjithë ju që ishit të praneshëm, ju falënderojmë për pjesëmarjen. Mirupafshim në takime tjera.